of this election observation mission to early legislative elections in Kosovo. Let me introduce the key speakers and representatives of the mission present at the head table. So the preliminary statement will be presented by Mrs. Viola von Kramon, Chief Observer of the Election Observation Mission. We also have on her left Mr. Andrei Kovachev, who is head of delegation of European Parliament, who will present statement on behalf of his delegation. On his left is Mrs. Elisabeth Karayanidou, who is campaign finance analyst of the mission. On my left is Mr. Marian Gabriel, who is deputy chief observer of the election observation mission. My name is Marek Mračka, I'm a press officer of this mission. So at the end of this press conference, there will be a statement, preliminary statement, and also press release from this press conference available outside of this door. And there will be also English, Albanian, Serbian translation of the statement available there. After the presentation by Mrs. von Kramon and Mr. Kovachev, there will be an opportunity for journalists to ask questions. Now, without any further ado, let me pass the floor to Mrs. von Kramon. Your Excellencies, representatives of the media, ladies and gentlemen, it's very good to see not only a high turnout on Sunday, the election day, but also a much higher turnout, I was being said by you, by the representatives of the media. I think this is a good signal already now. Before presenting the findings of our mission, we would like to thank the Kosovo authorities for the invitation to observe these elections. And I would further express my gratitude to all our interlocutors who gave myself and my team a very warm welcome during this busy election period. We would particularly like to thank Madame Daka. Shtetet antare të BE-s, si dhe Norvegjin dhe Zvicrën, si dhe kolegët nga Parlamenti Evropian, kolegët tanë në misionin e ULEX-it dhe OSBE-s, në KFOR dhe në shoqërinë civile për mbështetjen dhe bashkëpunimin e vend. Të dielën, populli i Kosovës doli në vend votime për të ushtruar të drejtën e tyre demokratike. Procesi edhe më tutje është në vazhdim e sipër në qendrën e numrimit dhe rezultateve këtu në Prishtinë, ku ekipet tona të vëzhguesve po e ndjekin procesin e tabelimit dhe më vonë do të ndjekin po ashtu numrimin e fletë votimeve me kusht duke përfshirë fletë votimet nga votimi jashtë Kosovës. Ne do të vazhdojmë të përcjellim procesin duke përfshirë edhe zgjidhjen e çdo ankese apo parashtrese të paraqitur deri në vërtetimin e rezultateve, certifikimin e rezultateve. Për këtë arsye, vretjet ose fjala që do t'ja jap paraqesin vetëm konkluzionet paraprake të lidhur me procesin deri në këtë moment. Të ndaj tani me ju gjetjet tona kyçe. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 6 tetorit ishin mirë të administruara dhe transparente. Dita e zgjedhjeve ishte e rregullt dhe misioni, gjithsesi vëzhguesit të misionit të vëzhgimit të BE-s, e kanë vlerësuar pozitivisht procesin e votimit dhe numërimit. Kushata ishte e gjallë dhe konkurruese, duke ia bërë të mundur garuesve që të bëjnë fushat të lirshëm në pjesën më të madhe të Kosovës. Megjithatë, ambienti i fushatës në trevat e banuara me serb të Kosovës u cenua nga friksimi që i vuri në shënjestër kandidatët dhe përkrahësit që nuk ishin rreshtuar me serbska lista. Keqpërdorimi resurseve publike dhe mungesa e transparencës në kuptim të financimit të fushatave rezultoi me fushloj të pabarabartë në mbar Kosovë. Përsëritja e problemeve sistemike me procesin e zgjedhjeve, të cilat u identifikuan tashmë nga misionet e mëhershme të vëzhgimit, përfshin dispozitat për thirrjen e zgjedhjeve të hershme në afat të shkurtër kohor,
periuda para pushatës, e cila është e parregulluar, mungesa e transparencës dhe mbikëqyrjes për financimin e pushatave, dhe aspektet kyçe të procesit që janë të rregulluara vetëm me legjislacion sekondar. Këto çështje duhet të adresohen urgjentisht në mënyrë që Kosova të jetë në përputhje të plot me standardet ndërkombëtare për zgjedhje demokratike. Kjo do të kërkojë vullnet politik dhe zotim për të zhvilluar reformat e domosdoshme. Këtu, tashmë mund të referohem raportit përfundimtar të misionit, i cili do të përfshi një tërsi rekomandimesh, të cilat shpresojmë do të shqyrtohen me seriozitet sa më herët që është e mundshme në kuvendin e radhës. Tani më lejoni që t'ju jap disa aspekte më specifike të gjetjeve tona. Dita e zgjedhjeve ishte e rregullt dhe e qetë, dhe bashkuesit e BE-s nuk raportuan incidente madhore. Vlerësimi i gjithëmbarshëm i zhvillimit të procesit të hapjes, votimit dhe numrimit ishte pozitiv. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve siguroi transparencë të procesit duke publikuar më njëherë në internet rezultatet jo zyrtare preliminare për subjektet politike të zbërthyera sipas vendvotimeve. Këtu do doja ta shquaj fjalën transparencë, pasi që ishte tipar kyç i punës së KQZ-s dhe është për t'u lavdruar që përkundër afatit të shkurtër kohor, të gjitha përgatitjet zgjedhore u kryen me kohë. Mekanizmi ekzistues i emrimit për të tri nivelet e organeve të menaxhimit të zgjedhjeve ofron mundësi për përfshirje, do me thënëse të partive politike duke përfshirë ata që përfaqësojnë komunitetet jo shumicë. Procesi i regjistrimit ishte gjithë përfshirës dhe të gjitha subjektet politike të cilat kishin aplikuar për të marrë pjesë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare u certifikuan nga KQZ-ja. Nuk ka kufizime të parësueshme në saj përket certifikimit të subjekteve politike ose pranueshmërisë së kandidatëve. Liritë e fushatës u respektuan në një fushatë shumë të gjallë dhe konkurruese në pjesën më të madhe të Kosovës. Një bargë tubimeve intenzive u mbajtën nga të gjitha partitë, subjektet politike të shqiptarëve të Kosovës gjatë periudhës zyrtare të fushatës. Mirpo, liria e zgjedhjes së votuesve u dëmtua nga keqpërdorimi i fondeve publike dhe pozitave të ndikimit nga autoritetet qendrore dhe lokale. Në komunitetin serb të Kosovës, partitë të cilat synonin që të garojnë kundër Srpska Lista nuk ishin në gjendje që të zhvillojnë fushata efektive për shkak pjesërisht të friksimit të kandidatëve, familjeve të tyre dhe votuesve në përgjithësi. Komunat e kontrolluara nga Srpska Lista si dhe qeveria e Serbisë drejtuan në serbët e Kosovës që të votojnë vetëm për Srpska Lista, gjërsa kundërshtarët e tyre u denoncuan si antiserbë. Kjo kufizoi ushtrimin e të drejtave fundamentale demokratike, si liria e shprehjes, tubimit dhe përfaqësimit dhe rrjedhimisht procesi zgjedhor për serbët e Kosovës nuk i përmbushi standardet ndërkombëtare të financave ose financimit partijak dhe të fushatës. Vendimi i shumë partive për të raportuar shpenzimet e tyre vetëm për 10 ditët e fushatës zyrtare zgjedhore kufizoi mëtej transparencën. Disa nga bashkëbiseduesit e bashkuesve të BE-s pretenduan që partitë në pushtet i kompenzojnë donatorët e mëdhenj me kontrata të prokurimit publik. Mbikëqyrja nuk përfshin identifikimin e të ardhurave dhe shpenzimeve të paraportuara dhe nuk siguron llogaridhënie. Liria e mediave u respektua. Media transmetuese kërkoi falje. I amundësoj
kërkoj falje. I mundësoj votuesve qasjen në pikpamje të larmishme politike me mbulim, me lajme në përgjithësi mirë të ekuilibruar dhe duke organizuar debate për gjithë përfshirëse zgjedhore. Mirë po disa kanale televizive shkelën rregulloren për përmbajtjen me pagesë duke përfshirë edhe reklamimin politik gjatë debateve zgjedhore dhe politike. Komisioni Pavarur i Medjave në përgjithësi dështoi që të adresoj këto shkelje gjatë fushatës. Mediat në internet duke përfshirë edhe transmetuesin publik në website në internet shpesh bën Facebook, që është rrjeti social më i popularizuar në Kosovë, u përdor gjerësisht nga mediat tradicionale për të përcjell përmbajtjen e tyre editoriale dhe po ashtu përdor edhe nga garuesit për të arritur deri te votuesit. Sidoqoftë, pati raste të faqeve të Facebookut me preardhje me origjinë të panjohur u përfshin në fushata njollosjeje dhe po ashtu reklamimi në këtë platformë mungon të transparencë. Ligji parashet kuotën gjinore prej 30% për kandidatët dhe listat, gjë që u zbatua me përpikri nga partit. Mirë po, masat afirmative të cilat janë përvecuar janë të pamjaftueshme për të realizuar përfaqësim të barabar gjinor në kuadr të partive politike në veçanti në nivele lokale dhe më tutje barazia ligjore nuk është integruar mjaftueshme në kuadr të ligjeve dhe politikave relevante. Sakcia dhe besueshmëria e listës së votuesve është një problem i kahmotshëm. Lista përfundimtare e votuesve ka më shumë votues të regjistruar se sa popullsia e vlerësuar rezidente në Kosovë për shkak të numrit të madh të diasporës dhe votuesve të ndjerë që edhe më te janë në listën e votuesve. Sa i përket çështjes së përdorimit të dokumenteve të identitetit, ta përmbledh duke thënë që më 9 shtator KQZ-ja adoptoi një udhëzim administrativ që thoshte se vetëm dokumentet e identitetit të lëshuara nga autoritetet kosovare mund të përdoren për votim. Udhëzimi u nxor 26 ditë para ditës së zgjedhjeve, duke ofruar kështu kohë të arsyeshme të mjaftueshme për ata që nuk kishin dokument identiteti të vlefshëm që ta nxjerrin një të tillë. Vëzhguesit e BE-s nuk morën prova materiale të cilat thoshin që njerëzit nuk ishin qenë në gjendje që me kohë të nxjerrin dokumente të reja identiteti. Zonja dhe zotrin, disa prej problemeve që i theksuam ne janë dobësi të kahmoçme të cilat tashmë i kemi identifikuar në ciklet e mëhershme zgjedhore dhe janë identifikuar edhe nga misionet e mëhershme vëzhguese të BE-s. Vlerësimet tona si vëzhgues të BE-s do të jenë kuptim plote vetëm nëse gjetje tona dhe rekomandimet e më pasme do të meren parasysh me vullnet të mirë. Mirë pres këthimin në Kosovë, 2 apo 3 muaj pas përmbylljes së procesit në tërsi, për të prezentuar raportin përfundimtar të këti misioni dhe për të përfshirë në një dialog konstruktiv me të gjithë hisedarët përkatës lidhur me atë se si mund të taqojmë procesin tutje. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Mr. Kovacev, Zoti Kovacev, keni ju fjallën. Faleminderit shumë, faleminderit Viola për raportimin tuaj, zonja dhe zotrin, shkëlqësi. Ne, delegacioni i Parlamentit Evropian, po ashtu kemi kënaqësinë që jemi në Prishtinë me ftesën e autoriteteve kosovare për të vëzhguar zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Gara zgjedhore që e kemi parë paraqet një hap tjetër të rëndësishëm në procesin e Kosovës për të konsoliduar dhe forcuar demokracinë. Delegacioni ynë nga Parlamenti Evropian u përbë nga 6 përfaqësues që paraqesin 4 grupe politike. Ne në tërsi mbështesim deklaratën e cila sapo u prezantua nga kolegja jon, shefja e misionit të vëzhguesve zonja Viola von Kramon, dhe do doja të falenderoj atë dhe ekipin e saj për bashkëpunimin e shkëlqyeshëm me ne. Këto
zgjedhje në përgjithësi kanë qenë konkurruese dhe mirë të menaxhuara me një fushatë të gjallë në pjesën më të madhe të vendit, ndonse me keqardhje na duhet të themi që procesi i zgjedhjeve për serbët e Kosovës nuk i plotsoi në masë të konsiderueshme standardet ndërkombëtare. Do doja, sidoqoftë, që ta shfrytëzoj këtë rast që të ritheksoj dhe të mbështes komentet e dhëna nga shefja e misionit lidhur me situatën dhe rekomandimet të misioneve të mëhershme të vëzhgimit të BE-s. Është me të vërtetë përkeqardhje që problemet sistemore të përsëritura që janë identifikuar nga misionet e mëhershme edhe më tutje nuk janë trajtuar. Autoritetet duhet i rreken këtyre çështjeve dhe ta sjellin Kosovën në përputhje të plotë me standardet ndërkombëtare për zgjedhjet demokratike. Këtu do doja ta shquaj një fushë e cila në vazhdimsi sjell shqetësim dhe është ngritur edhe nga misionet e mëhershme të vëzhguesve, çështja e financimit të partive. Korniza ekzistuese rregullatore nuk garanton transparencën dhe integritetin e financave partijake dhe të fushatës. Përveç kësaj, shumë parti politike kanë interpretuar ligjin që të nuk kuptoj se nga ata kërkohet të raportojnë vetëm për shpenzimet gjatë 10 ditëve të fundit të fushatës. Kjo në mas të ndjeshme ul transparencën. Përveç kësaj, ka pasur edhe pretendime që partit në pushtet në të kaluarën kanë ndarë kontrata të prokurimit publik donatorve të mëdhenj. Këto dobësi në legjislacionin aktual duhet të adresohen. Si shumë të tjerë në këtë salë, delegacioni i Parlamentit Evropian ka vëzhguar zhvillimet në ditën e zgjedhjeve. Përvoja jonë reflekton në raportet në përgjithësi pozitive të vëzhguesve afatgjatë. Patëm kënaqësin të shohim që dita ishte e rregullt dhe e qetë, pa incidente madhore. Së bashku me vëzhguesit e tjerë, ne pam ca parregullsi në procedura, por këto ishin të kufizuara. Sidoqoftë, ne u shqetësuam sa i përket qasjes së kufizuar në vendvotime për personat me aftësi të kufizuara dhe i bëjmë thirrje autoriteteve që të ndërmarrin masa të adresojnë këtë çështje. Ne mirëpritëm prezencën e madhe të vëzhguesve nga partitë politike dhe shoqëria civile që rriti nivelin e besimit të hisedarve në procesin zgjedhor. Në të vërtetë, një nga ekipet tona po ashtu komend lëvdroi përfaqësimin e grupeve jo shumic, duke përfshirë romët në kuadër të stafit të disa prej vendvotimeve që i kishin vëzhguar. Ne i bëjmë thirrje të gjitha partive politike në të ardhmen që të nominojnë vëzhgues nga të për secilin vendvotim në vend për të punuar së bashku për forcimin e demokracisë përgjatë dhe për të vijave partijake. Mirë po kemi vërejtur një numër relativisht të vogël të grave të cilat ishin kryesuese të komiteteve të vendvotimeve dhe në të vërtetë në disa rajone pati fare pak gra si antare të stafit dhe kjo ishte veçanërisht e dukshme në disa zona rurale dhe duhet të adresohet. Duke u kthyer pozitës së grave në procesin zgjedhor në tërsi, mirë presim disa zhvillime shumë pozitive dhe veçanërisht kemi kënaqësin të shohim se kuota prej 30% në listat e kandidatëve është plotësuar, mirë po vetëm një grua garoi në zgjedhje për pozitën e kryeministrit dhe po ashtu na duhet ta theksojmë me keqardhje se platformat e partive politike nuk kanë adresuar në mënyrë të mjaftueshme çështjet gjinore. Është vitale që gratë të bëhen pjesë e të gjithë sektorëve. Në përmbyllje do doja të bëj disa komente të përgjithshme. Zgjedhjet e vitit 2019 ishin më të fundit në serinë e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në Kosovë. Kjo nuk promovon stabilitet. Ne mirë presim qeverinë e re, e cila do të konstituohet në Prishtinë në të ardhmen e afërt, një qeveri e re e cila do ta përfundoj mandatin dhe do të jetë në gjendje të forcojë sundimin e së drejtës dhe të kryej reformat fundamentale të cilat janë të nevojshme duke përfshirë ato që ndërlidhen me antarësimin në BE dhe të zbatojë rekomandimet për reforma zgjedhore të cilat misioni i vëzhgimit të zgjedhjeve nga BE-ja do t'i bëj. Kjo do të dërgoj një sinjal shumë pozitiv në BE dhe në mbar botën. Ne presim themelimin, konstituimin e parlamentit të ri në Kosovë, një parlament i cili do duhet që të kryejë reforma efektive të ekzekutivet dhe të siguroj transparencë dhe ligjëbërje të nivelit më të lartë cilësor. Do duhet po ashtu që të ndërtoj konsensus sa i përket reformave që lidhen me antarësimin në BE. Partnerët në BE do ta kenë edhe
Partneri i tyre i ri në BE do të jetë një legjislaturë e re, një parlament evropian i ri, i cili u zgjat në vitin 2019 me një ndryshim diku prej 60% në antarësi. Kjo është një mundësi e re, e freskët për të dy palët dhe mund të jeni të sigurt që do t'ju mbështesim në shtegun tuaj drejt integrimeve evropiane. Faleminderit për vëmendjen. Thank you very much. So now it's time for... Faleminderit, atër ka ardhur koha për pyetje nga gazetarët. Nëse kemi ndonjë pyetje, ngriteni dorën dhe pritni për mikrofonin. Pritni mikrofonin pra. Dhe do t'i marim disa pyetje në të njëjtën kohë. A kemi ndonjë pyetje? Yes, there is one question in first. Këtu në rreshtin e parë dhe të dytin, sa përshë? Në rreshtin e dytë së pari zotria. Tunja Tjeta, Lazar Semini nga Associated Press. Zonja von Kramon, ju tha që në bazë të rregulloreve, në bazë të sistemit rregullator, vetëm dokumentet kosovare do të mund të përdoreshin në proces. Kemi dëgjuar që në Trevat Serbe, në veriun e Mitrovicës, ka pasur shpërndarje në shkallë të gjerë të dokumenteve. A keni vërejtur një gjë të tillë? Ju tha që në Trevat e banuara me Serb ka pasur probleme. Faleminderit. Pyetja e dytë në rreshtin e tretë, po mikrofonin e keni nga ana tjetër. Dobrodan, Zorica. Zorica Vorkučić, radio televizioni Kim nga Čaglavica. Disa herë nga ju kemi dëgjuar. Më shumë herë nga ju kemi dëgjuar që këto zgjedhje ishin transparente dhe që gjatë votimeve vëzhguesit e OSBE-s dhe BE-s tonë që zgjedhjet kanë shkuar mirë me fare pak parregullsi. Më intereson, a mund të thoni që këto zgjedhje kanë qenë të drejta dhe demokratike, duke pasur parasysh se e dini që është kryer presion mbi zgjedhësit serb dhe që kandidatët e tjerë serb nuk kanë mundur që të kryen fushat normale. Faleminderit. Thank you. Ju faleminderit. Faleminderit për të dyja pyetjet. Do të doja që të filloj me zotrin. Ne nuk jemi të vetëdijshëm që ka pasur shpërndarje të dokumenteve në këto treva. Ne kemi vënë re se ka pasur aktivitete në një shkallë më të ulët të përpjekjeve për të votuar me dokumente identiteti që nuk janë të Kosovës, mirë po me sa ne jemi të vetëdijshëm, ajo që kemi vënë re, vëzhguar dhe dëgjuar, udhëzimi administrativ i KQZ-s është respektuar në plotësi dhe dokumentet jo kosovare nuk janë pranuar. Informacionet të tjera nuk kemi. Sa i përket nivelit të zgjedhjeve të lira dhe të drejta, nuk flasim për këtë dhe nuk folim për këtë. Tham që në disa pjesë të Kosovës standardet ndërkombëtare nuk janë përmbushur dhe e kemi argumentuar pse kemi thënë këtë, për shkak se ka pasur friksim të votuesve, kandidatëve dhe mbështetësve të kandidatëve, në veçanti kur kemi të bëjmë me partitë opozitare ose ata në kundërshtim që garonin kundër Srpska Lista, dhe për shkak të mungesës së konkurrencës në këto treva, procesi zgjedhor nuk i përmbushi standardet ndërkombëtare. Këtë e kemi përmendur edhe në raportin ton dhe mund ta lexoni këtë pas konferencës për shtyp. A kemi pyetje të tjera? Say that interviews are possible. Would you like to say something or something? This may be it's the final.
një fjalë të fundit, unë vetëm natyrisht mund të them diçka në përgjithësi për punën e Parlamentit Evropian në Kosovë dhe çështjet të ndërlidhura. E dini që dje kemi pasur dëgjimin e përfaqësuesit të ri të lartë dhe ai ka deklaruar që vizita e tij e parë do të jetë në Prishtinë dhe ne mirëpresim këtë deklaratë dhe parlamenti gjithmonë është në mbështetje të reformave demokratike në Kosovë dhe do të vazhdojmë që të veprojmë kështu veçanërisht në çështjet që janë me rëndësi kyçe për qytetarët e Kosovës, siç është liberalizimi i vizave, ku parlamenti mbështet hapat e kryer dhe kërkon adresim të më të tjeshëm të kësaj çështjeje. Dhe më duhet të përmbyll duke thënë se kemi parë një ditë të zgjedhjeve me pjesëmarrje shumë të lartë. Kemi parë diku 82,000 më shumë votues që është tipar pozitiv dhe mirë presim rastin për të prezantuar raportin përfundimtar, do të jetë mbase diku nga fillimi ose mesi i dhjetorit dhe pastaj do të kemi një tryez të rumbullakët ku do t'i prezantohet hisedarëve tanë dhe natyrisht pas kësaj do të ndajmë me publikun dhe mediat raportin tonë përfundimtar. Përveç nëse kemi pyetje të tjera, me sa duket nuk kemi, para përmbylljes, deklarata para prake dhe komunikata për shtyp janë në dispozicion në tavolinën para salës, faleminderit për pjesëmarrjen dhe shefja e misionit do të jetë në dispozicion për intervista potenciale pas kësaj konference për një gjysmë ore dhe ju faleminderit shumë edhe njëherë.